Poft vullneti yt. Jo vullneti im, por yti le të bëhet. Luka 22:42. Jo vullneti im, por yti le të bëhet. Kjo dorëheqje nuk është një kuptim i verbër se unë nuk mund të bëj asgjë nga vetja, vetëm malli brenda meje, ai e bën punën. Kur njeriu dëshiron, ai përpiqet të bëjë diçka që nuk ekziston tani, të shfaqet në kodë hapësirë. Shumë shpesh ne nuk jemi të vetëdijshëm për atë që po bëjmë në të vërtetë. Në një mënyrë të pandërgjeshme deklarojmë se nuk posedojmë kapacitetet për të shprehur. Ne e mbështesim dëshirën tonë në shpresën për të fituar kapacitetet e nevojshme në kohën e ardhshme. Unë nuk jam, por do të jem. Njeriu nuk e kupton se vetëdia është ati që bën punën, kështu që ai përpiqet të shprehë atë që nuk është i vetëdijshëm për të qenë. Betejat e tilla janë të dënuara me dështim, vetëm e tashmja shprehet. Nëse nuk jam i vetëdijshëm se jam ajo që kërkoj, nuk do ta gjej atë. Zoti, do me thënë, vetëdia juaj është substanca dhe plotësia e të gjithve. Vullneti i Zotit është njoja e asaj që është, jo e asaj që do të jetë. Në vend që ta shihni këtë thënie si u bëft vullneti yt, shikoj këtë si vullneti yt është bërë. Punimet kanë mbaruar. Parimi me anë të cilit të gjitha gjërat bëhen të dukshme është i përjetshëm. Sytë nuk kanë parë dhe as veshët nuk kanë dëgjuar, as nuk kanë hyrë në zemrat e njerëzve gjërat që Perëndia ka përgatitur për ata që e duan ligjin. Kur një skulptor shikon një copë mermeri pa formë, ai sheh të varrosur brenda masës së saj pa formë veprën e tij të përfunduar të artit. Skulptori, në vend që të bëjë kryeveprën e tij, ai thjesht e zbulon atë duke hequr atë pjesë të mermerit që fsheh konceptimin e tij. E njëjta gjë vlen edhe për ju. Në vetdijen tuaj pa formë qëndron e varrosur gjithçka që do ta imagjinoni ndonjëherë se jeni. Njoja e kësaj të vërtete do t'ju transformojë nga një punëtor të pakualifikuar që përpiqet ta bëjë të tillë në një artist të madh që e pranon se është i tillë. Poimi juaj se jeni tani ajo që dëshironi të jeni, do të heqë perden e errësirës njerëzore dhe do ta zbuloj poimin tuaj në mënyrë të përsosur. Unë jam ajo. Vullneti i Zotit u shpreh me fjalët e vejushës. Ajo është mirë. Vullneti i njeriut do të sugjeronte, do të jetë mirë. Të thuash do të jem mirë, do të thotë, unë jam i smur. Perëndia e tashmja e përjetshme nuk tallet me fjalë apo përsëritje të kota. Zoti personifikon vazhdimisht atë që është. Kështu, dorëheqja e Jezusit, i cili e bëri veten të barabartë me Zotin, po kthej nga njoja e mungesës, që e ardhmja tregon me unë do të jem në njojën e ofertës duke pohuar. Unë jam ajo. Ajo është bërë tashmë. Faleminderit, Ahad. Tani do ta shihni urtësinë në fjalët e profetit kur ai thotë: Lëri të dobët le të thonë, unë jam i fortë. Joel 3:10. Njeriu në verbërinë e tij nuk do ta dëgjojë këshillën e profetit. Ai vazhdon të pohoi se është i dobët, i varfët, i mirë dhe të gjitha shprehjet e tjera të padëshiruara nga të cilat ai përpiqet të çlirohet, duke pohuar ignorantisht se do të jetë i lirë nga këto karakteristika në pritjet e së ardhmes. Mendimet të tilla pengojnë të vetmin ligj që mund ta çlirojnë ndonjëherë. Ekziston vetëm një derë përmes të cilës ajo që ju kërkoni mund të hyjë në botën tuaj. Unë jam dera. Kur thoni unë jam, ju po e deklaroni veten në kohën e tashme në veten e parë. Aty nuk ka të ardhme. Të dish se unë jam, do të thotë të jesh i ndërgjeshëm i të qenit.
Vedia është dera e vetme. Nëse nuk jeni të vetëdijshëm se jeni ajo që kërkoni, ju po kërkoni më kot. Nëse gjykoni pas paraqitjes, do të vazhdoni të jeni të sklavëruar nga dëshmitë e shisave tuaja. Për të kthyer këtë magji hipnotike të shisave që ju thuhet, hyni brenda dhe mbyllni derën. Dera e shisave duhet të mbyllet fort përpara se pohimi juaj i ri mund të respektohet. Mbyllja e derës së shisave nuk është aq e vështirë sa duket në fillim. Bëhet pa përpjekje. Është e pamundur të shërbesh dy mjeshtrave në të njëjtën kohë. Njeriu mjeshtri shërben asaj që është ajo që ai është i vetëdijshëm për të qenë. Unë jam Zot dhe mjeshtri asaj që jam i vetëdijshëm për të qenë. Nuk është përpjekje për mua të sjell në mendje varfërinë nëse jam i vetëdijshëm se jam i varfër. Shërbëtori im, në këtë rast varfëria, është e detyruar të më ndjek, se jam i vetëdijshëm për varfërinë, por derisa unë jam, do me thënë Zoti, është i vetëdijshëm se është i varfër. Në vend që të luftoni kundër provave të shqisave, pohoni se jeni ajo që dëshironi të jeni. Ndërsa vëmendja juaj i kushtohet këtij pretendimi, dyert e shqisave mbyllen automatikisht kundërish mjeshtrit tuaj, ajo për të cilën keni qenë të vetëdijshëm. Ndërsa humbisni në ndjenjën e të qenurit, ajo që tashmë po pohoni se është e vërtet për veten tuaj, dyert e shqisave hapen edhe një herë, duke zbuluar botën tuaj si shprehje për sosur e asaj për të cilën jeni të vetëdijshëm. Le të ndjekim shembullin e Jezusit, i cili e kuptoi se si njeri, ai nuk mund të bënte asgjë për të ndryshuar pamjen e tij aktuale të mungesës. Ai mbylli derën e shisave të tij kundër problemit të tij dhe shkoi te Ati i tij, ai për të cilin çdo gjë është e mundur. Pasi mohoi provat e shisave të tij, ai pohoi se ishte gjithçka që një moment më parë shisat e tij thanë se ai nuk ishte. Duke ditur se vetdia shpreh ngjashmërinë e saj në tokë, ai mbeti në vetdijen e pohuar derisa dyert shisat e tij u hapën dhe konfirmuan sundimin e Zotit. Mbani mend, unë jam është Zoti i të gjithëve. Asnjëherë më mos e përdorni vullnetin e njeriut që thotë, unë do të jem. Jini po aq të dorëzuar sa vetë Jezusi dhe pohoni. Unë jam ajo.